Seanca e kësaj të njëjtë e ka shaktuar për plasje të forta në kuvent. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha edhe këtë seancë plenare ka bllokuar foltoren, duke i bërë thirrje Ramës që të paraqitet në diskutimin për çështjen e zyrtarit të FBI-së, Charles McGonigal, por sipas tij, Rama ka paguar ish zyrtarin për të dëmtuar opozitën. Akuzohet se në raport me kryeministrin e Shqipërisë ai ka fshehur, ka manipuluar, ka falsifikuar dokumenta. Akuzohet se ky njeri i pa fytyrë, njeri i pa karakter, që ka shkelmuar interesat e vendit të tij, ka marrë porosi me para, ka marrë porosi me para nga zyra e kryeministrit shqiptar. Nga ana tjetër, kreu i grupit parlamentar i Partisë Socialiste Auland Balla ka komentuar kaosin që u krijuar në kuvent nga Berisha për të shmangur thirrjen e djalit të tij Shkëlqenit në SPAK për çështjen e Gërdecit. Nuk ka asnjë dyshim që kjo është një farsë politiko-mediatike për të shmangur sadopak vëmendjen edhe nga hetimet që vijojnë për sa i përket lojës ruse në Partinë Demokratike dhe vjen në këtë moment për të shmangur vëmendjen nga faktet e reja të tronditse që kanë dalë lidhur me vrasjet shtetërore të 21 janarit. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Engeleta Libejaj ka përkrahur Berishën në revoltën e tij, teksa thekson se kryeministri Rama ka dhënë 225 mijë dollar për të hedhur mbarë mbi Partinë Demokratike. Në fakt ky është një moment ku SPAK-u do duhet flas. Ka folur drejtësia amerikane, ka dhënë akte, ka nxjerr prova, ka nxjerr fakte, ka akuzuar gjysmën tjetër të grupit të strukturuar kriminal McGonigal, ndërkohë që është pasoja, ndërkohë gjysma tjetër shqiptare që është shkaku dhe që është Edi Rama, do duhet edhe ai, njëjtë si në Amerikë, të nështrohet drejtësisë. Shkëlqen Berisha, djali i kreut Partisë Demokratike, është thirrur këtë dënte në prokurorinë e posaçme SPAK për ngjarjen e Gërdecit. Ai ka deklaruar para mediave se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen e ndodhur më 14 mars të vitit 2008 dhe se përpara hetuesve ka përsëritur po të njëjtat deklarime që ka thënë publikisht. Ju thash që s'kam asnjë, ju thash që nuk kam asnjë lidhje me. Po nuk lidhje me komunikimet që por mendoj, lutem, mendoj, lutem, por mendoj që pa diskutim. Prokuroria duhet i thot publikut se kush, kujt është kjo kaligrafia. Ka 15 vjet që prokuroria nuk i thot publikut kush e ka bërë atë. Berisha shtoi po ashtu se i ka kërkuar prokurorisë të thotë habur se kujt i bërket kaligrafia që mban emrin e tij e gjetur në njërin prej dosjeve në Ministrinë e Mbrojtjes. Te kërkesë unë nuk mund të unë ja thash pa diskutim që ju duhet ta gjeni se kush është e kujt është kaligrafia, nëse nuk është një falsifikim, sepse në originalin e faksit nuk ekziston asgjë tillë. Një rrjet i trafikut të drograve të forta Itali-Shqipëri u godit nga Guarda di Finanza dhe SPAK, ku në vendin tonë u vënë prangat 15 personave. Një hetim i nisur që në vitin 2015 në qytete të ndryshme në Itali si Bergamo, Brescia, Milano dhe Torino, ndërsa në Shqipëri kryesisht në qytetin e Durrësit, aty ku dyshohej se zhvilloi kjo veprimtari kriminale, zbuloi të gjitha fijet e këtij grupi që kishte vënë pasuri të mëdha nëpërmjet trafikut të drogës. Hetimet e përbashkëta të dy agjensive legjislatuese SPAK dhe Guarda di Finanza dolën në konkluzionin se ky grup kriminal u krijua dhe drejtua nga tre shtetas shqiptar. Dërsa si pjesëmarrës në këtë grup që kanë bashkëpunuar me drejtuesit e tij dhe me njëri tjetrin, janë identifikuar 18 persona të tjerë shtetas shqiptar, të cilët në vende dhe në periudha të ndryshme kanë kryer aktivitetin e tregtimit të lëndëve narkotike. Hetuesit e çështjes arritën të provonin me prova tregtimin e një sasie prej më shumë se 120 kg kokainë, 15 kg heroinë pastër, 129 kg marijuan dhe 92 kg hashish. Po ashtu u zbuluan edhe laborator droge dhe sera për kultivimin e kanabisit në Itali. Në total të përfshirët nga Shqipëria në këtë trafik të drogës janë 21 persona, për të cilët janë dhënë 20 urdhra arreste dhe një është lënë me arrest shtëpie. Akuzat që prokuroria e posaçme ka ngritur ndaj tyre janë prodhimi dhe shitje narkotikëve, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave nga grupi strukturuar kriminal. Bordi i Transparencës ka vendosur çmimet e reja për tregtimin e karburanteve në vend. Nafta dhe benzina janë ulur me 4 dhe 1 lek për litër, ndërsa çmimi i gazit ka mbetur në nivel konstant 69 lek për litër.
Duke filluar nga kjo ente, nafta tregtohet me 206 lek për liter, nga 210 lek për liter që u caktuar një ditë më parë. Çmimi i benzinës është ulur me 1 lek për liter, duke arritur nivelin e çmimit të tregtimit me pakicë në 190 lek për liter. Çmimi i gazit ka mbetur në nivel konstant dhe do vijojë të shitet me 69 lek për liter, teksa çmimi i naftës për peshkim u vendos 113 lek për liter. Ministria e Financave dhe Ekonomisë sqaron në një njoftim zyrtar se është lëvizje e bursës së naftës bruto, reflektohet në të njëjtën kohë në të njëjtën masë në bursën e gazoilit dhe të benzinës. Autoriteti i konkurencës ka shprehur në fund një shëndrim zyrtar lidhur me bordin e transparencës për përcaktimin e çmimeve të karburanteve në vend. Në vendimin që kishte objekt hetimi para praktikës së tregut të naftës dhe benzinës, Komisioni i Konkurencës gjykon se në një situatë normale, çmimet e rekomanduara, ashtu si dhe ato të fiksuara, mund të kenë efekte negative në konkurrencë. Shpeshherë Autoriteti i konkurencës ka dalë me rekomandime për qeverinë shqiptare lidhur me çështje që prekin problematika të konkurrencës në treg. Por në këtë rast nuk e ka bërë një gjë të tillë, ta ka preferuar të shpang një pozicionim eksplicit lidhur me faktin nëse duhet të përdorë apo jo instrumenti i çmimeve maksimale, fiksuar në situatën aktuale. Megjithatë, në arsyetimin e vendimit të hetimit të tregut me shumicë të karburanteve, Komisioni thotë se, duke qenë se marzhi i fitimit aplikohet mbi koston mesatare të ponderuar të produktit, e cila është ndryshueshme për ndërmarrje të ndryshme, rrjedhimisht dhe çmimi shitjeve mbi të cilat aplikohet marzhi duhet të jetë i ndryshëm midis konkurrentëve. Por ky çmim nuk duhet të kalojë nivelin maksimal të përcaktuar nga Bordi i Transparencës. Në mars të vitit të shkuar, Qeveria shqiptare vendosi nëpërmjet aktit normativ për ngritjen e një bordi transparence që përcakton një çmim maksimal me shumicë dhe pakicë të shitjeve për karburanteve, bazuar në çmimin e tyre në bursë, duke njohur mbi këtë çmim disa kosto dhe marzhe fitimi fikse. Ky vendim u motivua me situatën e jashtëzakonshme të krijuar pas shpërthimit të luftës në Ukrainë dhe me nevojën për të mbrojtur konsumatorët nga rritja e fortë të çmimeve. Shumë ekspertë kanë konsideruar të gabuar fiksimin e çmimeve, sepse kjo pakicë dëmton konkurrencën dhe ul elasticitetin e çmimit. Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka ndryshuar sërish udhëzimin për mbledhjen e kontributeve të detyrueshme të sigurimeve. Sipas udhëzimeve të fundit, skema e kontributeve për njohjen e vjetërsisë së punës për qëllime pensioni do të zgjerohet edhe me 5 kategori të tjera. Persona që përfitojnë janë gratë pa punë me 3 apo më shumë fëmijë, kujdestarët e invalidëve, të vetëpunësuarit me pension pleqërie, ata që përfitojnë për krahje sociale dhe pagesë papunësie. Tyre kategorive periudha e përfitimit të pagesës së papunësisë apo ndihmës sociale do të njihet si vjetërsi pune për efekte llogaritje pensioni. Pra kontributit e detyrueshme të sigurimeve paguhen nga shteti. Udhëzimi po ashtu ka përcaktuar edhe kushte që kategoria të jetë fituese. Për shembull, një grua e papunë me 3 apo më shumë fëmijë duhet që të ketë nën moshën 18 vjeç, njëri prej fëmijëve të jetë më i vogël se 5 vjeç dhe familja të ketë ardhur në 100 mijë lekë të reja në muaj. Me gjithë ndryshimet e miratuar së fundmi, numri përfituesve të skemës së kontributeve arrin në 37 kategori, ku pjesa më e madhe e tyre janë persona ekonomikisht aktiv në punë. Udhëzimi për mbledhjen e kontributeve të detyrueshme të sigurimeve shëndetësore dhe shoqërore ndryshoi edhe në dhjetor 2022. Udhëzimet përfshin përfitime nga skema e kontributeve për të punësuarit që janë me raport barlindje ose raport mjekësor, që nuk janë shkëputur ende nga puna, marrin përfitime nga skema e sigurimeve shoqërore nëse nuk kanë punuar për një muaj dhe jo pas 14 ditëve, siç parashikoi më parë, edhe për ata me aftësi të kufizuara. Presidenti i Entitetit të Republikës Serbse, Milorad Dodik, ka treguar qëllimin e vërtetë të Serbisë lidhur me formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, duke thënë se asociacioni një ditë do të jetë Republika Serbska. Ai tha se presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, arriti ta kthejë çështjen e Kosovës nga një pozicion humbës në qendër të interesit dhe theksoi se serbët duhet të jenë të bashkuar dhe mblidhen për negociata pasi sipas tij, pasojat mund të ndryshojnë pozitën ekonomike, sociale dhe gjeopolitike të serbëve. Milorad Dodik theksoi gjithashtu se kërcënimet nga Perëndimi janë shtuar dhe se pozita e Gjermanisë është forcuar. Gjermania, e cila gjithmonë ka qenë dhe është antiserbe, asnjëherë racionale dhe realiste, duke qenë gjithmonë kundër serbëve, edhe në këtë rast, lidhur me Kosovën, u shpreh Dodik. Bora ka mbritur deri dhe në ishullin Iberik Majorka, pra në një nga zonat më të ngrohta të mesdheut. Temperaturat ranë nën -2.4 gradë Celsius. Në Itali disa rajone janë në alarm për shkak të një vale të ftohtë ekstrem, me rreshje të bollshme bore dhe era polare. Rajoni i Marke dhe pjesë të Emilia-Romagna janë në alarm të vazhdueshëm portokalli, për të treguar se kushtet e pafavorshme të motit paraqesin rrezik për njerëzit. Një studi dëbore ka penguar trafiku në autostrada slovene dhe ka lënë përkohësisht disa zona të vendit pa energji elektrike. Në Kroaci, bora dhe era e veriut shkaktuan probleme trafiku në bregdetin e Adriatikut. Shumë ishuj dalmat janë izoluar nga kontinenti,
për shkak të pamundësisë së funksionimit të tragedave. Ka patur gjithashtu ndërprerjet e energjisë elektrike, rrugë dhe shkolla të mbyllura në Karinthia të Austrisë, pas borës së madhe, teksa mijëra familje kanë mbetur pa energji elektrike. Rreshjet e jashtëzakonshme të borës kanë shtuar rrezikun ortekve, megjithatë masa e borës është ndim për skiatorët që të shijojnë pistat deri në Pashkë. Ndërkohë qyteti më verior i Kinës, Mohe, me 85.000 banorë në kufirin rus, theu rekordin për temperaturën më të ftohtë në historinë e vendit, që nga viti 1969, duke shkuar në -53°C. Shifra theu rekordin e mëparshëm me -52.3°C. Në nënshpërthimet e një ere polare arktike, temperatura minimale ra në -50°C për 3 ditë rresht. Kjo është temperatura më e ulët e regjistruar ndonjëherë nga sistemi kinez i motit. Me të ftohtin ekstrem që ka kapluar qytetin, autoritetet lokale kanë dyfishuar përpjekjet e tyre për të siguruar ngrohje normale dhe furnizim me ujë banorve. Fqinë që shohin shtrembë për njëri tjetrin. Ishte vështirë të imagjinoj se një ditë çdo gjë do të kthehej si ishte më parë. Marrëdhëniet diplomatike midis Republikave Baltike dhe Moskës janë në minimum. Në orët e fundit në prag të 11 muajve të luftës së sotme, Moska ka dëbuar ambasadorin e Estonisë dhe kryeqytetit Tallinn shumë shpejt ka bërë të njëjtën gjë. Diplomatët rusë po largohen nga vendi, i parafundit nga tre republikat baltike në të cilat ata kishin ende përfaqësim. Disa orë më vonë, në shenjë solidariteti, Letonia urdhëroi gjithashtu ambasadorin rus të largohej nga vendi, ndërsa Lituania kishte dërguar njoftimin e dëbimit që kur lufta në Ukrainë sapo kishte filluar. Në prill të vitit të kaluar, në orët në të cilët bota perëndimore po përgatitet të dërgojë armë të rënda në Kiev, nën presionin e presidentit Ukrainas Zelenski, Moska po pastron aleancat në gjeografinë ndryshueshme të marrëdhënieve ndërkombëtare. Kështu, ministri i jashtëm rus Lavrov u takua me homologun e tij në Afrikën e Jugut. Ndër zhvillimet ekonomike të javës kaloi thuajse pa diskutime të shumta. Vendimi i radhës i bordit të transparencës për rritjen e çmimit të naftës në tregun e Pakicës. Të paktë ishin zëra dhe komentet që vunë në dugje se vendimi nuk kishte thuajse asnjë justifikim, në kohën kur në shumë prej tregjeve europiane dhe amerikane, çmimi i shitjes së naftës në tregun e Pakicës është sot më i ulët se sa niveli i 24 shkurti 2022, dita e fillimit të pushtimit të Rusë të Ukrainës. Fatkeqësisht ky është vetëm problemi më i vogël i këtij vendimi. Nëse në marsin e këti viti, kur qeveria vendosi krimin e bordeve për caktimin e çmimeve, kishte ende nga ata që mendonin se qeverit mund të ulin çmime me vendime administrative, sot kjo argument është rrëzuar tërsisht. Çmimet janë lajm si një ekonomie, jo shkaku i problemeve të saj, por kjo ide mbetet ende e huaj, gati armiqësore, në debatin dhe vendimarrjen publike shqiptare. Bordet janë vetëm një prej rasteve të shumta ku shfaqet bindja se shteti dhe jo tregu është zhvilluesi i ekonomisë. Për disa javë, rrjetet sociale u mbushën nga diskutimet mbi disa grante të dhëna nga qeveria për startupet dhe kompani të reja. Fokusi i diskutimit ishte nëse grantet ishin dhënë në konflikt interesi ose jo. Thuajse askush nuk e kundërshtonte në parim iden se institucione shtetërore nuk duhet të jenë ato që zgjedhin fituesit apo humbësit në garën e konkurrencës, një parim thelbësor i ekonomisë së tregut. Ligji shumë diskutuar investimeve strategjike ngrihet mbi thuajse të njëjtin parim, atë që disa burokratë shtetëror mund të zgjedhin se cilat janë projektet që duhen mbështetur e cilat jo. Edhe këtu, shumica e kundërshtimeve publike bazohen mbi konflikte interesi në disa prej projekteve, por jo në parimin e gabuar mbi të cilin ngrihet ligji në tërësi. Një sy i kujdesshëm mund të gjende plot raste dhe institucione të tjera që ngrihen mbi po të njëjtat parime. Rezultati i këtyre nismave është sot i qartë. Shqipëria ka një ekonomi tregu thuajse primitive, as pak inovative dhe të zhvilluar. Kompanitë më të mëdha të vendit janë ato që veprojnë thuajse ekskluzivisht me kontrata publike, apo kanë përfituar nga licenca dhe lehtësitë të tjera të ofruara nga institucionet publike. Eksportet e vendit aty ku shfaqet vërtet aftësia konkurruese e një ekonomie dominon nga sektor me vlerë të shtuar të ulët, bujqësi, fasone dhe lëndë minerare. Kompanitë më dha të vendit nuk janë thuajse fare të përfaqësuara në eksporte me përjashtim të lëndëve minerare. Ato veprojnë ekskluzivisht me tregun e brendshëm, të mbrojtura nga çdo lloj konkurrence e brendshme dhe ndërkombëtare, fal lehtësive të krijuara nga ligjet dhe institucionet e ndryshme publike. Teksa qytetarët shqiptarë me të drejtë shqetësohen për konfliktet e interesit që shfaqen në kontratat e ndryshme publike, ekspertët dhe politikëbërësit duhet të fillojnë të shohin edhe përtej tyre. Ekonomia shqiptare pas më shumë se 30 vitesh tranzicioni, duket gjithmonë më pak si një ekonomi tregu e gjithmonë më shumë si një ekonomi shtetërore. Të shumtë janë ata që për arsye të ndryshme, nostalgji ose naivitet,
Duan ende të shpresojnë se fuqia e burokratëve të zyrave të shtetit mund të sillin zhvillimin ekonomik të një vendi. Sa herë që modeli dështon justifikohen duke fajsuar burokratët, por jo modelin. Nga ana tjetër, Shqipëria duket se shembulli gjallë i vazhdueshëm në limitet e këtij modeli. Ajo që nuk kemi provuar të ndërtojmë ende është ajo çfarë ka ndërtuar të gjithë ekonomitë zhvilluara të planetit. Një treg të lirë, konkurues, ku ide dhe talent individual janë përcaktuesit e suksesit dhe jo lidhjet personale me burokratët administratës. Deri më sot nuk kam parë asnjë analizë të shoqërisë son postkomuniste 32 vjeçare në planin ekonomik, politik dhe mandej dhe etik. Shpesh e vëre se indicjet për të bërë analiza nuk vinë nga njerëz me diploma apo të shtresës së pasur, po nga njerëz modest që janë vëzhgues të mirë të marrëdhënieve dhe luftës midis shtresave shoqërore në planin ekonomik, politik dhe etik. Sot në televizionet kombëtare ka 11 emisione politike nga hëna në të njëjtën. Në fakt, politik është një fjalë e madhe për një vend si Yni me 3 milion banor me një nivel akademik shumë të ulët. Gjithçfarë diskutohet në këto emisione rreth një vit e gjysmë është si do bashkohet PD-ja dhe si do mundet Edi Rama. Asnjë emision me temë sociale për be, asnjë përsiatje për të trajtuar tema rreth marrëdhënieve etike në përgjithësi, ndërsa trajtimi në tyre në fshat asnjë shkon kujt ndër mend. Edhe në ndonjë rast që është tentuar temë sociale, diskutimi ka qenë me panele ignorant të fushës, me një përgatitje minimale pra as pak profesionale. Shkaku? Bie audienca. Asnjë shkrimtar ose analist shqiptar, kryesisht ata që kanë dhe në një vilë në fshat, nuk është futur në brendësi të marrëdhënieve ekonomike në fshat, apo të punëve në bujqësi dhe prodhimit bujqësor, ku kryetari bashkisë emëron në përposte kunatin e tij, Baxhanakun, vllajin e Baxhanakut, kunatin e vllajit, vjerin e motrës e të tjerë. Gjithë njerëzit më besnik dhe shumë të afërt me të, që kanë zënë administratën cep më cep. Nëse do shohim në retrospektiv se si u sol politika me fshatin në lidhje me ndarjen e tokës apo privatizimin e të gjithë objekteve si pjesë të marketimit bujqësor, në rastin më të mirë ligji 7501 që ia dha tokën fshatarit në përdorim dhe jo me tapi, ishte një vendim politik, para për të mos i bërë të pakënaqur shumicën e fshatarëve. Ata nuk donin kurse si të riktheheshin ish bejlerët dhe agallarët, por ca bejlerë dhe agallarë me tesëra partije të konvertuar në PS dhe PD, u krijuan me shpejtësi të frikshme fal këtij ligji, në mënyrë që të siguronin pushtetin dhe në rastin më të keq krijuan feudin në fshat, ndërsa objektet e marketingut u privatizuan pas një rregull, duke lënë të lirë pronarin e ri të ndronte destinacionin e tyre duke bllokuar prodhimin e ardhmë në pamundësi për ta nxjerrë në treg. Sigurisht që edhe opozita e kohës ishte në parlament dhe bashki kanë votuar ligjet si vendime politike të momentit, por që krijuan një kosto shumë të madhe sociale, ekonomike dhe etike, ndërsa politika ka luajtur sistematikisht me vuajtjet e fshatarëve, herë duke akuzuar pushtetin e herë duke bërë premtime elektorale, për të cilat kanë qenë të vetëdijshme se nuk do i mbanin. Lideri historik që përmbysi diktaturën e ka pranuar gabimin pas u shpall non grata në takime me folkloristët. Tani un kam vite që i dëgjoj këta borgjezët dhe aristokratët që qajnë dhe mallkojnë edhe pse i shoh shumë mirë ekonomikisht, po shumë mirë vërtet. Un takoj shumë njerëz të pasur që qajnë dhe ankohen, edhe pensionist me shtëpi dhe në fshat dhe në bregdet, të cilët ua kanë blerë fëmijët që kanë jashtë. Kam parë këtë verën që kaloi në bregdet, një familje numeroze e cila ulen në bar kafe bashkë me fëmijët dhe shpërdoronte para në mënyrë krejt panevojshme, saqë gjërat derdheshin, akulloret hidheshin, ndërsa un bëhesha gati për të ngritur që t'u mbaja dorën fëmijëve. Pastaj folën me zot lart për çmimet, jetën e vështirë dhe sigurisht komunistët, niprit dhe bitë e tyre. Të tjera. Këta njerëz flasin për vila politikanësh në gjirin e Lajzit, por unë në fakt kam parë aty një qytet me vila. E çuditshme në fakt, por çfarë kanë bërë shumica e shqiptarëve? Ata u vënë në kërkim të parasë së shumtë me çdo lloj mjeti, duke fituar aq shumë sa e tejkaluan masën në mënyrë të tillë, sa filluan të bëjnë jetë luksi me shumë shtëpi, shumë makina, shumë prona, të gjitha të pajustifikuara. Janë këta që qajnë më së shumti. Është ai djali me foristrat dhe babai me dhi. Ata zotrojnë shumë prona dhe para, por u mungon statusi. Shoqëria jonë është si një mur që lëkundet, një mur me tulla të thyera, ndërsa tullat e mira janë pothuajse periferike. Ky mur nuk mund të mbulohet me foristrada, ura, tunele, aeroporte e ku di unë se çfarë.
njerëzit kanë humbur sensin e punës, dëgjojnë përdit histori korrupsionin politik, nuk ka edukim nga mediat, nga mësuesit, pedagogët, mungon dia, unë kam vëre me shqetësim se njerëz me diploma nuk kuptojnë shqipen e shkruar, ose nuk ka nerva të lexojnë dyreshta. Këtë gjë politika nuk u a tha shqiptarve, ajo ju tregoj atyre çekun e bardhë, para nga qielli dhe jo punë.